dhe kthejmë pra vëmendjen le të shikojmë së bashku pra në lidhje me rritjen shpirtërore. Edhe si gjithmonë ka dëshirë të filloj me disa pyetje që na ndihmojnë vetë të mendojmë në lidhje me këtë temë. Dhe pyetja e parë është: a dëshironi ju të jeni një krishter i efektshëm dhe i frytshëm për Zotin tonë Jezu Krisht? A doni që të jeni të sigurt në lidhje me shpëtimin tuaj? A dëshironi që hyrja juaj në mbretërinë e Zotit tonë Jezu Krisht të jetë një hyrje e begatshme, pra të jetë një hyrje sa më e lavdishme për Zotin tonë Jezu Krisht? A keni ju dëshirë të rriteni shpirtërisht? Edhe Bibla në fakt na thotë që çdo besimtar i vërtet në Jezu Krishtin dëshiron dhe përpiqet të rritet nga ana shpirtërore, por mbase ju dëshironi ose keni dëshiruar këto gjëra, pra që të rriteni nga ana shpirtërore, pra gjërat që përmenda më sipër, ju mbasi jeni edhe mbasi përpjekur, por mbasi një farë kohë keni hequr dorë sepse ju është dukur e pamundur rritja shpirtërore. Mbase ju mund t'ju duket që rritja shpirtërore është e arritshme, është e mundur për çdo tjetër, por për ju është e pamundur. Ose ju doni që të jeni një krishter i efektshëm dhe i frytshëm për Zotin Jezu Krisht, por përsëri nuk e keni ditë ose nuk jeni gjetur mënyrën se si. Ose mbase ju jeni një besimtar që jeni mbushur me dyshime dhe jeni i dëshpëruar dhe nuk jeni sigurt nëse ju jeni krishter ose jo. Pra ju keni dëshirë që të hyni në mbretërinë e Perëndisë në mënyrë sa më të lavdishme, në mënyrë sa më të efektshme për Zotin tonë Jezu Krisht. Ju mbasi dëshironi fort që të rriteni në njohjen e Tij. Ju dëshironi, por mbase nuk e dini arsyeën pse nuk po i bëni këto gjëra, pra pse nuk po rriteni. Mbase ju keni rënë në besim, mbase ju nuk e dini pse keni rënë, mbase ju keni humbur sigurinë e shpëtimit, mbase nuk jeni edhe sigurt që ju jeni krishter, mbase ju dëshironi pra fort këto gjëra, por nuk e dini si ta bëni këtë. Pra dëshironi të rriteni, por nuk dini. Në fakt, letra e dytë e apostullit Pjetër, kapitulli 1, vargjet 1 deri 11, na ndihmon neve për të kuptuar këtë çështje. Pra na ndihmon neve për të kuptuar situatën, pra na e përshkruan situatën. Pastaj na tregon neve shkaqet që ne nuk jemi të efektshëm për Zotin tonë Jezu Krisht dhe pastaj mënyrën e daljes nga gjenda shpirtërore. Kështu që në thelb na tregon se si të rritemi nga ana shpirtërore. Pra në mesazhi i sotëm do të jetë pak a shumë si të rritemi shpirtërisht. Edhe thjesht për të ndihmuar pak letra e parë dhe letra e dytë apostullit Pjetër, se dyja këto letra janë shkruar për të ngushëlluar besimtarët e këtij grupi besimtarësh, pra Kishash, dhe nëse letra e parë është shkruar për shkak se besimtarët po hasnin vështirësi dhe probleme nga jashtë, letra e dytë është shkruar për vështirësi dhe probleme që ato po hasin nga brenda dhe duket që problemi janë mësuesit e rrem. Por pavarësisht se cili është problemi nga brenda dhe nga jashtë, duket që apostulli Pjetër po thotë besimtarëve që mënyra e vetme se si ata mund të përballojnë është përmes rritjes shpirtërore, përmes njohjes së Zotit. Kështu që ai na ndihmon neve si të kuptojmë rritjen shpirtërore. Kështu që do të ndalemi tek e dyta e Pjetrit dhe mënyra më mirë që besimtarët mund përballen me sprovat, me gjërat është rritja, edhe ashtu siç një prind apo ashtu siç prindërit dëshirojnë që fëmijët të rriten, pra që të bëhen të urtë, të dinë si të veprojnë në jetë, po ashtu edhe Ati ynë qiellor dëshiron që ne si bijtë e Tij të dimë si të veprojmë, pra të dimë se si të jetojmë një jetë që nderon atë dhe që lartëson emrin e Tij. Dhe kështu që ai si Ati ynë qiellor dëshiron përmes fjalës së Tij të na tregojë, të na ndihmojë se si ne mund të jetojmë pra këtë jetë që nderon Perëndin. Edhe pikërisht këtë do të shikojmë së bashku ne tek e dyta e Pjetrit. Kështu le të shkojmë te e dyta e Pjetrit kapitulli 1, vargjet 1 deri 11, dhe le të lexojmë këtë vargje, le të shikojmë se si Ati ynë qiellor dëshiron që ne të rritemi. Le të lexojmë pra këtë vargje. Në fakt ju keni në atë fletën tuaj të shënimit, i keni gjitha vargjet në fletë, pra mund të përdorni aty edhe për të nënvizuar gjëra të caktuara që mund të ndihmojnë juve për të fokusuar më mirë tek predikimi. Kështu që ju mbrojoj që të mbani gjithmonë një stylolaps apo laps që të quhet më mirë për juve për të mbajtur shënime, pra gjithmonë është mirë. Kështu që le të hapim Biblën tek e dyta e Pjetrit kapitulli 1 vargjet 1 deri në
11. Le të lexojmë pra këto vargje. Simon Pjetri, shërbëtor dhe apostull i Jezu Krishtit, atyre që kanë marrë një besim të barazvletshëm me tonin, me anë të drejtësisë së Perëndisë tonë dhe të shpëtimtarit tonë, Jezu Krisht. Hir dhe paqe ju shtoft në njohjen e Perëndisë dhe Jezusit, Zotit tonë. Duke qenë se fuqia e tij hyjnore na dhuroi të gjitha gjërat që i takojnë jetës dhe perëndishmërisë, me anë të njohjes së atij që na thirrë përmes lavdisë dhe virtytit, me anë të cilave na udhëruan premtime shumë të mëdha e të çmueshme që nëpërmjet tyre të bëheni pjesëtarë të natyrës hyjnore, pasi u arratiset nga prishja që është në botë për shkak të epshtit. Dhe për këtë arsye, duke treguar çdo zell, ti shtoni besimin tuaj virtytin dhe në virtyt njohurinë dhe në njohuri përmbajtjen dhe në përmbajtje durimin dhe në durim perëndishmërinë dhe në perëndishmëri dashurinë vllazërore dhe në dashuri vllazërore dashurinë. Sepse nëse këto gjëra gjenden në ju dhe shtohen, nuk do t'ju lënë të bëheni përtac dhe as të pafrut në njohjen e Zotit tonë Jezu Krisht. Sepse ai që nuk i ka këto gjëra është i verbër dhe të shkurtër dhe ka harruar pastrimin nga mëkatet e tij të vjetra. Prandaj vëllezër, jini të zellshëm aq më shumë ta përforconi thirrjen dhe zgjedhjen tuaj, sepse duke bërë këto gjëra nuk do të pengoheni kurrë. Sepse kështu do t'ju jepet të hyni begatisht në mbretërinë e përjetshme të Zotit dhe shpëtimtarit tonë, Jezu Krisht. Amen. Kjo është fjala e Perëndisë për ne sot dhe lutemi Zotit na flas përmes fjalës së tij. Pa dashur ne vim tani në pranimin tënd të shenjtë, edhe kërkojmë hirin tënd të madh. Hirin tënd që ti na ke vënë gjithmonë në dispozicionin tonë. Ne kemi nevojë për këtë hir të mëngjes, që të njohim ty më mirë, të njohim ty përmes fjalës tënde, por ne kemi nevojë sot të mëngjes që ta dëgjojmë fjalën tënde si fjala jote, të dëgjojmë ty më vëmendje çfarë do na thuash përmes fjalës tënde. Për secilin prej nesh në gjendjen në cilën ne jemi, që ne të vazhdojmë të rritemi si bijtë e tu, të shërbejmë ty më mirë, të bëhemi si birit e dashur. O dashur, ne kërkojmë që ta flasësh ti përmes fjalës tënde, të bëjë të tënde përmes saj. Të lutemi në emrin e shmuar të birit të dashur. Amen. Edhe siç e keni edhe në fletën tuaj, tema kryesore e mesazhit është Perëndia na ka dhënë gjithçka që na duhet për të jetuar një jetë të perëndishme. Prandaj le të bëjmë çdo përpjekje për të rritur shpirtërisht, për të qenë sa më të frytshëm në njohjen e lavdërimin e Zotit tonë Jezu Krisht. Dhe të shikojmë tre aspekte ose tre komponentë kryesor të rritjes shpirtërore. Do të ndalemi te bazat e rritjes shpirtërore, do ndalemi te mënyra e rritjes shpirtërore, do të shikojmë pastaj në fund fare arsyen pra pse ne duhet të rritemi shpirtërisht. Dhe të ndalemi si fillim tek vargu 1 deri në 4 te baza e rritjes shpirtërore. Pra pse ne mund të rritemi shpirtërisht? Pra pse është e mundur? Dhe në thelb ne do të shikojmë që Perëndia ka bërë gjithçka, ne ka dhënë gjithçka që ne të jetojmë jetën dhe jetën e perëndishme. Por le të shikojmë si fillim vargjet 1 deri në 2 dhe pastaj 3 deri në 4. Dhe çfarë shikojmë në vargjet 1 deri në 4, apostulli Pjetri na shpjegon që rritja jonë shpirtërore është bërë mundur nga Perëndia. Pse? Sepse Perëndia është ai që na ka rilindur dhe na ka dhënë një jetë të re në Jezu Krishtin. Dhe shikoni vargun 1, rritja shpirtërore është e mundur sepse ai thotë ju keni marr një besim, pra Perëndia na ka dhënë besimin që ne të besojmë në Jezu Krishtin. Pra shikoni gjëja e parë që ka bërë Perëndia për ne. Perëndia na ka dhënë hir që ne të besojmë në Jezu Krishtin. Pra ne nuk besojmë me aftësinë tonë, por është hiri i Perëndisë që na ka mundësuar të besojmë në Jezu Krishtin. Pastaj së dyti, Perëndia na ka dhuruar drejtësinë e Jezu Krishtit, Perëndisë dhe shpëtimtarit tonë. Pra ky shpëtim që na është dhënë është dhe që për cilën na është dhënë besim në Jezu Krishtin është bërë mundur nga drejtësia e Perëndisë që është siguruar për ne me anë të Jezu Krishtit. Pra na është dhuruar drejtësia e Jezu Krishtit, ne jemi të drejtë, ne jemi shenjtor në Jezu Krishtin me anë të drejtësisë së Perëndisë dhe shpëtimtarit ton, Zotit ton Jezu Krisht. Pastaj së treti ne shikojmë që Perëndia na ka shpëtuar me anë të hirit dhe na ka dhënë paqen me veten e tij, ka bërë paqen me veten e tij përmes hirit të tij që ai ka siguruar përmes Jezu Krishtit. Dhe vargun 2 shikoni apostulli Pjetri na kujton që besimi dhe shpëtimi që ne kemi marr janë rezultati kujt? Janë rezultati i hirit të Perëndisë, janë rezultat i favorit të madh
të Perëndisë në Jezu Krishtin, hiri është pikërisht ndihma e pamerituar e Perëndisë ndaj nesh, është Perëndia që na jep neve këtë favor, që ne nuk e meritojmë, na ka dhënë neve pasuritë e tij me anë të Jezu Krishtit, me shpenzimet e Jezu Krishtit. Pra Jezusi ka paguar që ne të marrim të gjitha bekimet e Perëndisë, të marrim të gjitha bekimet e ose më saktë gjitha pasuritë e Perëndisë. Pra ne jemi njerëzit e Perëndisë në këtë botë, dhe Perëndia aty në qellor dëshiron që ne të jetojmë një jetë të vërtetë, përjetojmë një jetë të vërtetë. Në çdo lloj situate, në çfarëdo lloj vështirësie, në çfarëdo lloj problemi që ne hasim, ai dëshiron që ne në çdo lloj marrëdhënie, hiri i tij, pra hiri i Perëndisë, të jetë në dispozicionin tonë në çdo lloj mënyre që ne mund të jetojmë në këtë mënyrë. Pra Perëndia synon, siç thot apostulli Paul, që në fillim të letrës dhe na kujton neve që kjo jetë jonë e re është për shkak të hirit të Perëndisë, dhe po për shkak të hirit të Perëndisë në vargun 2 është e mundur që ne ta jetojmë. Dhe shikojmë në vargun 2 dy gjëra kryesore që ne mësojmë. Pra kemi parë që Perëndia na ka dhënë besimin, me anë të hirit të tij, na ka dhuruar drejtsinë e Jezu Krishtit, Perëndia na ka shpëtuar me anë të hirit dhe na ka dhuruar paqe me veten e tij përmes Jezu Krishtit. Dhe dy gjëra kryesore shikojmë në vargun 2. Shikoni dy gjëra kryesore. Pari, Perëndia ka dhënë ose na ka dhënë hirin e tij me bollëk në dispozicionin tonë. Pra Perëndia nuk na ka lënë neve të vetëm se si ne të jetojmë jetën tonë të krishterë. Dhe Perëndia na ka shpëtuar me anë të hirit, ka dhënë hir në dispozicionin tonë me bollëk për çdo situatë, çfarëdo lloj gjëje që ne ndodhemi apo gjendemi. Perëndia nuk na la neve në mëkatin tonë, nuk na la në pushtetin e mëkatit, por dërgoi birin e tij Jezu Krishtin për të na shpëtuar. Dhe po njëjti Perëndi, pasi na ka shpëtuar, ai na ka dhënë dhe frymën e tij të shenjtë, fryma e shenjtë e tij banon brenda nesh, dhe në mënyrë që ne të kemi gjithë dispozicionin, pra Perëndia vetë është me hirin e tij në dispozicionin tonë, në mënyrë që ne me favorin e tij, me ndihmën e tij të jetojmë atë jetë që ai synon që ne të jetojmë në këtë botë. Pra, nëse ju jeni sot këtë mëngjes, me çfarëdo lloj situate që ju përballeni sot në këtë mëngjes, me çfarëdo lloj gjëra që ju po hasni, me çfarëdo lloj gjëra që ju mund të jeni duke kaluar, hiri i Perëndisë është me bollëk dhe është në dispozicionin tuaj. Perëndia vetë me gjithçka është në dispozicionin tuaj për të jetuar një jetë që ai dëshiron që ju të keni. Hiri i tij është i mjaftueshëm për t'ju bindur Perëndisë, fjalës së tij në çdo situatë. Po tani çështja është që ky hiri i Perëndisë nuk vjen tek ne në mënyrë automatike, dhe jo pika 2 që ne mësojmë që ne përjetojmë hirin e Perëndisë përmes kujt? Përmes njohjes së Perëndisë. Pra ky hir është i mjaftueshëm, por vjen tek ne përmes njohjes së tij, në mënyrë të veçantë përmes njohjes së Jezu Krishtit. Shikoni vargun 2 që hiri thot u shtoft përmes njohjes së Perëndisë, por fjala njohje është një temë kryesore e kësaj letre. Te vargu 3 gjithashtu thot me anë të njohjes, te vargu 5 rritje në njohje, te vargu 8 përsëri flet për njohje, në vargun 3:18 pastaj në fund të letrës flet përsëri rritjen tonë, hirin edhe në njohjen e Perëndisë. Pra vëllezër e motra, nëse ne do të përballemi me këtë botë në të cilën sundon mashtrimi, edhe në këtë botë që ka mësues të rrem, ne duhet çfarë? Ne duhet njohim të vërtetën. Pra apostulli Paul thotë vetëm mënyrë që ne mund të përballemi në këtë botë si duhet, jetojmë këtë jetë siç duhet, duhet të njohim të vërtetën. Pra ne përjetojmë hirin e Perëndisë, ne përjetojmë ndihmën e tij të pamerituar, duke njohur Perëndin në mënyrë të veçantë, duke njohur Jezu Krishtin përmes një marrëdhënie të ngushtë me të. Tani, një pyetje tjetër më e rëndësishme është pse ne mlidhemi së bashku si Kishë? Pse mlidhemi si populli i Perëndisë? Që të njohim Perëndin më mirë, të njohim birin e tij më mirë, Jezu Krishtin. Qëllimi i shërbesës që ne bëjmë është që të njohim Perëndin më mirë. Çfarëdo gjëje që ne bëjmë është me synim që të njohim Perëndin më mirë dhe të njohim vullnetin e tij dhe shërbejmë atij më mirë. Edhe çfarë do të ndodhë nëse ne do ta përshëndesim njëri tjetrin siç apostulli Pjetër i përshëndet këta besimtarë që thotë hir dhe paqe ju shtoft në njohjen e Perëndisë dhe të Jezusit Zotit tonë. Nëse duam vëllezër e motra të jetojmë jetën e Perëndisë, pra jetën që synon Perëndia për ne, le të afirmojmë pra këtë hir të madh të Perëndisë në jetën tonë. Hiri i Perëndisë, thot apostulli Pjetër,
qoftë me ju që do thotë në çdo moment ai afirmon, po na thotë që ne duhet i afirmojmë vetes, duhet i pohojmë vetes, duhet kuptojmë me fjalë tjera, duhet të mbajmë mend që ne kemi nevojë që kujtojmë edhe veten, edhe njëri tjetrin që ne kemi nevojë për hirin e Perëndisë. Kemi nevojë për ndihmën e tij, ndihmën e tij të pamerituar ndaj nesh. Dhe është në dispozicionin ton. Pra vëllezër dhe motra, edhe një herë, ne jemi nevojtar në mënyrë të vazhdueshme, të përditshme, të hirit të Perëndisë, të ndihmës së tij të vazhdueshme. Nuk mund të jetojmë atje që ai synon pa këtë. Por gjithashtu ne afirmojmë se çfarë ne kemi nevojë është në dispozicionin ton. Pra që Perëndia na ka dhënë përmes njohjes së tij, përmes paqes që kemi me Perëndin përmes Jezu Krishtit. Pra Jezu Krishti ka siguruar gjithçka që na duhet neve me jetën edhe vdekjen e tij, në mënyrë që ne ta njohim Perëndin më shumë, ta njohim atë më mirë dhe të përjetojmë këtë hir, ta marrim këtë hir dhe këtë paqe të Perëndisë. Prandaj unë juftoj vëllezër motra, le të afirmojmë këtë hir njëri tjetrit çdo herë, që ne kemi nevojë për hirin, për ndihmën e Perëndisë në çdo moment. Dhe që hiri i tij, Perëndia është i vlefshëm, pra është në dispozicionin ton për ta pasur tonin këtë hir përmes njohjes së vetë Perëndisë. Tani vim tek vargjet 3 deri në 4. Vargjet 3 deri në 4 na ndihmojnë që për të kuptuar çfarë ka siguruar Perëndia në hirin e tij. Dhe kjo është baza rritjes tonë. Shikojmë 5 gjëra kryesore që ka siguruar Perëndia, do të shikojmë pak shpejt. Pra për shëntërimin tonë. Pra çfarë ka siguruar Perëndia? Pra pyetja edhe një herë vëllezër motra shtrohet, pse ne mund të rritemi? Pra pse është e mundur që çdo besimtar që njeh Jezu Krishtin mund të rritet. Arsyeja e vetme është pikërisht sepse Perëndia ka siguruar gjithçka për rritjen tonë. Së pari, shikoni pak më vëmendje në vargun 3a. Ne rritemi thot me fuqinë e Perëndisë. Duke qenë se fuqia e tij hyjnore thot, na adhuroi. Çdo do thotë që Perëndia me fuqinë e tij hyjnore na ka dhënë gjithçka që na duhet për jetën thot dhe perëndishmërinë. Kujt, të gjithë atyre që ai u ka dhënë besim në Jezu Krishtin, siç thotë në vargun 1, të gjithë ato mund të jetojnë, pra sepse u ka dhënë gjithçka që u duhet, ka dhënë fuqi, u ka dhënë urtësi. Edhe aty thuhet që ai na ka dhënë gjithçka, ka siguruar gjithçka me fuqinë e tij për jetën tonë. Nga lindja jonë. Pra premtimi i Perëndisë është ky që me fuqinë e tij Perëndia ka siguruar për ne nga lindja jonë derisa të jemi me Perëndin. Perëndia premton që do të kujdeset për ne, që të jetojmë atë jetë që ai do. Këtë do të thonë apostulli thotë që ka siguruar për jetën tonë. Por ai na ka dhënë gjithçka që na duhet të jetojmë, jo vetëm jetën, pra që të jetojmë në këtë jetë, por të jetojmë atë të perëndishme, një jetë që perëndishme do thotë një jetë që i pëlqen Perëndisë, sipas vullnetit të tij, në përputhje me fjalën e tij. Pra, edhe një herë ne kemi gjithçka që na duhet. Para se të shpëtoheshim, para se të njihnim Perëndin përmes Jezu Krishtit, ne nuk kishim gjithçka, por pas shpëtimit, apostulli Pjetri po na kujton që ne kemi gjithçka. Perëndia na ka dhuruar gjithçka. Ne kemi fuqinë e tij dhe përmes të cilës ai thotë na ka dhënë gjithçka që na duhet ne për të përmbushur një lloj jete që synon Perëndia ta jetojmë në këtë botë në cilën ne jetojmë. Pra edhe një herë, çfarë është gjëja kryesore që duhet mbajmë mend? Çdo besimtar, pra nëse ju jeni besimtar në Jezu Krishtin dhe keni marrë besimin nga Perëndia, siç na kujton apostulli Pjetri në vargun 1, ai na ka dhënë gjithçka që na duhet neve për të jetuar jetën sipas vullnetit të Perëndisë në çdo lloj rrethane, në çdo lloj marrëdhënie. Çfarë lloj situate në cilën ju ndodheni, Perëndia thot sipas fjalës së tij që ju keni gjithçka që duhet juve për të jetuar një jetë perëndishme. Prandaj, përmes fjalës së tij të mjaftueshme, Perëndia na ndihmon çdo besimtar me çfarë do lloj problemi, me çdo lloj. Prandaj vazhdimisht ne ju kujtojmë përmes këshillimit biblik që fjala e Perëndisë është krejtësisht e mundur që të na ndihmojë neve në çdo lloj situate, në çdo lloj rrethane që ne jemi. Fjala e Perëndisë është e mjaftueshme, Zoti është i mjaftueshëm dhe njerëzit e Perëndisë janë të mjaftueshëm për të ndihmuar njerëzit e Perëndisë me çdo lloj problemi dhe situate, çdo lloj rrethane. Kështu që ai ka dhënë në dispozicionin ton hirin e tij që të jetojmë praktikisht të jetë që ai dëshiron që ne të jetojmë në botën e tij. Derisa ne të jemi në përjetësi me Perëndin. Pra, vëllezër motra, kujtoni këtë gjë që ai ka dhënë gjithçka që na duhet. Pastaj,
Së dyti, rritja jonë është e lidhur me njohjen e Perëndisë si person. Edhe vargu 3 thot me anë të njohjes së tij. Pra çdo njeri që njeh Zotin, që ka njohur Jezu Krishtin si Zot dhe Shpëtar, mund të jetojë, thot apostulli Pjetrit, këtë jetë të perëndishme. Por që ne ta vazhdojmë ta jetojmë këtë jetë të perëndishme, pra që të rritemi, çfarë duhet ndodh? Duhet të vazhdojmë të njohim Perëndin. Krishtërimi, vëllezër motra, është një marrëdhënie me Perëndin. Është një njohje e Perëndisë. Jeta krishtere nuk është thjesht të jetosh një jetë të mirë. Jeta e krishtere është të njohësh Perëndin atë dhe birin e tij që ai ka dërguar. Perëndia na shpëton ne mëkatarët që ta njohim Perëndin dhe çështja është a njohim ne Perëndin personalisht. Synimi i Perëndisë në shpëtimin ton nuk është thjesht na çojë neve në një vend caktuar në parajs. Nuk është thjesht që të shpëtojmë nga një lloj jete e caktuar, por synimi i Perëndisë është synimi më i mrekullueshëm që ai ka për ata që ai shpëton, është që ta njohin vetë personalisht Perëndin, tani dhe përgjithmonë në përjetësi. Dhe ky është synimi më i lartë që Perëndia ka përmes shpëtimit që na ka siguruar Jezu Krishtit. Pastaj së treti ne shikojmë rritja jonë shpirtërore është e lidhur me njohjen e planit të Perëndisë. Edhe ai thot apostulli jetën na kujton që na thirri. Pra kush na thirri ne? Perëndia. Çfarë do thotë kjo? Kur na thirri Perëndia? Cili ishte plani i Perëndisë? Në fakt, po të shkojmë te letra e parë e apostullit tjetër, te letra e parë kapitulli 1, vargu 1 deri në 2, aty na tregon neve që apostulli tjetër na kthen neve në përjetësi, që nga përjetësia Perëndia na ka zgjedhur dhe Perëndia na ka siguruar këtë shpëtim të mrekullueshëm. Ai na ka rilindur dhe ai është që na ka shpëtuar me anë të bindjes dhe erdhjes së gjakut të birit të tij. Mund të lexoni vetë para Pjetrit 1 deri në 2. Pra Perëndia na ka thirrur ne si mëkatar, ne që nuk ishim në rregull me Perëndin, pra ne që ishim të vdekur dhe në faje dhe në mëkate, Perëndia është ai që na ka zgjedhur, na ka shpëtuar, na ka rilindur në Jezu Krishtin. Ai na thirri. Pra shikoni që është Perëndia që na thret. Por shikoni mbi çfarë baze na ka thirrur. Na ka thirrur neve se jemi njerëz të mirë apo jemi njerëz të dur. Shikoni pak më vonë, me lavdërimin dhe virtytin e vet. Pra ai na ka thirrur me lavdërimin dhe mirësinë e tij, në fakt edhe virtytin do thotë mirësinë e tij. Pra ne kemi këtë privilegj të madh që ta njohim Perëndin, kemi një marrëdhënie personale me Perëndin dhe madje edhe me njëri tjetrin si bijtë e tij, sepse ai është plot me lavdi dhe plot me mirësi ndaj nesh në Jezu Krishtin dhe është kjo baza mbi cilën ai na ka thirrur. Pra ne si mëkatar nuk ishim ata që e thirrën Perëndin, ne ishim të vdekur në faje dhe mëkate dhe ne nuk donim asnjë lloj gjëje të kishim bënë me Perëndin, as kishim asnjë lloj interesi me Perëndin. Madje te Efesianëve 1:6 ai na ka thirrur thuhet për lëvdim të hirit të tij. Pra Perëndia na ka thirrur në hir për që të lavdërohet sa i mirë dhe i mrekullueshëm që është Perëndia. Fakti që Perëndia na ka thirrur do thotë që ne jemi madje borxhlin të hirit të tij, që është në Jezu Krishtin. Kështu që ai na ka thirrur, ai na garanton neve që ne do të jetojmë këtë jetë siç duhet dhe që do të realizohet qëllimi i tij. Në fakt po të shikoni Romakëve 8:31-32. Perëndia thotë është me ne, kush mund të jetë kundër nesh? Askush. Pra ai është me ne dhe ai është garantuesi, ai që na ka thirrur, është garantuesi që ne do të jetojmë këtë jetë të perëndishme. Së katërti, rritja jonë është e lidhur me njohjen e premtimeve të Perëndisë. Shikoni pak në mendje edhe një herë vargun 4, ku thotë me anë të cilave na udhëruan premtime të çmueshme dhe shumë të mëdha. Përmes lavdisë së Perëndisë, përmes mirësisë së tij të madhe, apostulli Pjetër thotë na janë dhënë premtime thotë të çmueshme dhe shumë të mëdha. Dhe ku i gjejmë premtimet e Perëndisë me qira fjala? Ku e dim se çfarë premtimesh ka bërë Perëndia për ne si popullin e tij? Fjalën e tij. Rritja është e lidhur ngushtë me çfarë? Rritja është e lidhur ngushtë me njohjen e fjalës Perëndisë. Në fjalën e Perëndisë na zbulohet neve çfarë ka premtuar Perëndia për neve. Pse na ka dhënë Perëndia në fjalën e tij? Vargu 4, në vazhdim, që nëpërmjet tyre të bëheni pjesëtarë të natyrës hyjnore, duke shpëtuar prishjes që është në botë për shkak të lakmisë. Tani, shikoni spesti,
rritja jonë shpirtërore është e lidhur me njohjen e qëllimit Perëndisë për ne. Pra çfarë qëllimi ka Perëndia që na ka thirrur, na ka shpëtuar, na ka dhënë këtë besim, që ai punon në ne, dhe pra çfarë qëllimi ka Perëndia që lejon gjithçka që mund ndodh në jetën tuaj. Pra ju duke kaluar një vështirësi, ju duke kaluar me një problem, ju duke kaluar me diçka, pse po lejon Perëndia këto gjëra? Pra cili është qëllimi i Perëndisë? Dhe në vargun 4 ne mësojmë dy gjëra kryesore, dy gjëra që janë qëllimi. Së pari, qëllimi i Perëndisë është që të bëhemi pjesëtar të natyrës së Tij. Shikoni se sa e mrekullueshme. Vëllezër motra, mendoni për privilegjin, për pra këtë gjë kaq të mrekullueshme që Perëndia ofron për ne. Qëllimi i Perëndisë është që ne të shëmbëllejmë sa më shumë Perëndin, të bëhemi sa më shumë si vetë krijuesi ynë. Të njësojmë me të. Efesianëve 4:24, Hebrejve 12:10, e Gjonit 3:2, kur të shfaqet ai thotë i para Gjonit 3, do të jemi krejtësisht si Jezu Krishti. A nuk është e mrekullueshme? Pra Perëndia na ka thirrur neve me qëllim që ne të bëhemi pjesëtar të natyrës hyjnore, të bëhemi si Perëndia ynë. Dhe së dyti, qëllimi i Perëndisë është të shpëtojmë natyrës tonë mëkatare të korruptuar. Shikoni edhe një herë vargu 4, duke i shpëtuar prishjes që është në botë për shkak të lakmisë. Pra vinëre qëllimi i Perëndisë është na shpëtojnë edhe nga korruptimi që është në botë, thotë. Çfarë është korruptimi në botë? Është sistemi i kësaj bote përmes dëshirave mëkatare, dëshirave natyrore të liga. Tani, me lejoni që të rreq pak vëmendjen vëllezër në këtë pikë. Një nga arsyet pse besimtarët nuk rriten është sepse jetojnë sipas dëshirave të tyre natyrore, ose me fjalë tjera, sipas ndjenjave të tyre. Pra mund të jetë arsyeja që ju nuk po rriteni shpirtërisht, nëse jeni që nuk po rriteni, është se ju po jetoni sipas ndjenjave tuaja. Por ne jemi thirrur të jetojmë sipas fjalës së Perëndisë që na rrit neve në shenjtëri. Njerëzit që fakt jetojnë sipas ndjenjave të tyre nuk rriten. Nëse ne nuk e lexojmë Biblën, mund të jetë sepse ne themi unë nuk e lexoj Biblën se nuk ndjehem ta lexoj Biblën për shemb. Ose ne themi mund të themi ne nuk vim në kishë sepse nuk ndjehem që të shkoj në kishë, ose të vim. Ose ne nuk shërbejmë për shemb, nuk falim, nuk zgjidhim konfliktet biblikisht sepse nuk e ndjejmë një gjë të tillë për ta bërë. Por dëgjoni lajmin e mirë të Perëndisë. Edhe një herë nuk ka pse të jetë kështu. Nuk ka pse të jetë ashtu, sepse hiri i Perëndisë është në dispozicionin ton, dhe hiri i Perëndisë është që na mundson neve të jetojmë jetën e Perëndisë sipas premtimeve të mrekullueshme të çmuara që na ka dhënë në fjalën e Tij. Prandaj nuk ka pse të jetojmë neve sipas dëshirave tona natyrore apo sipas ndjenjave tona. Po më qenë fjala më të bëj një pyetje shumë të thjeshtë. Kur dikush ta supozojmë niset për mëngjes, do niset për punë dhe thotë, shiko, sot nuk ndihem që duhet të shkoj në punë, nuk po shkoj sot. Edhe unë nuk ndjesha sot me ardhmë kishë sot të dhënë. Se më dhënë, duhet kisha ardhur apo jo? Sa herë ne themi nuk ndihem ta lexoj Biblën, kështu që nuk e lexoj. Nuk ndihem ta bëj këtë gjë, kështu që nuk e bëj. Jo, na pengon neve të rritemi shpirtërisht. Pra edhe një herë, për shkak se çfarë ai ka bërë për ne dhe bën të çfarë ai ka premtuar, ne mund të rritemi dhe duhet të rritemi. Tani, le të shohim si duhet të rritemi. Vargjet 5 deri në 7 apostulli Pjetri na tregon si duhet të rritemi. Edhe vargun 5 gjejmë këtë frazën edhe për këtë arsye. Për çfarë arsye? Për arsye që ai tashmë na ka dhënë në vargjet 1 deri në 4. Kemi parë, pra baza rritjes është gjithçka që Perëndia ka bërë për ne. Tani, le të shikojmë mënyrën. Hiri i Tij që na është dhënë nga Perëndia për të besuar, është i njëjti hir që na mundson neve të rritemi. Dhe shikoni vargun 5. Rritja kërkon çfarë, si mendoni? Ne si besimtarë, ne si krishterë, është edhe një, si thosh, një mentalitet njerëzor, fetar, shqiptar dhe botëror mbase, që mendohet që kur vjen puna, por nëse do ta përdorim në këtë mënyrë për gjërat fetare, nuk duhet përpjekje. Ose ne mund të jemi duke mashtruar vetveten tonë që rritja shpirtërore nuk kërkon përpjekje. Por apostulli Pjetër thotë, jo, nëse ju mendoni në këtë mënyrë nuk është kështu. Thotë rritja kërkon çdo lloj përpjekje. Dhe çfarë do të thotë kjo?
Për shkak të hirit Perëndisë, pra të hirit që na ka mundësuar neve të besojmë, thot, dhe që na është në dispozicionin tonë, çfarë duhet bëjmë? Pra nëse kemi besuar, kemi marrë hir prej tij dhe hiri i tij do thot duke bërë çdo përpjekje për të rritur. Ju lutem, nëse dikush ka telefon ndezur, ka mundësi që ta pik. Dhe diku ti dia, po ju përkoj, ju lutem, nëse keni telefonin ndezur, ose po ju bie telefoni më mirë, lutem qëndroni jashtë. Pra duke bërë çdo përpjekje, çfarë do të thotë? Do thot përpjekje të mëdha. Do thot përpjekje të vazhdueshme, të pandërprera. Tani kjo fjala çdo në kupton çdo lloj përpjekje kërkohet pra me gjithë zemër, me çdo lloj energjie fizike mendore në çdo kohë. Pra ne duhet bëjmë përpjekje si gjëja më e rëndësishme, siç bëjmë ne përpjekje për çdo gjë tjetër të rëndësishme. Pra rritja shpirtërore, nëse është e rëndësishme, për shembull si puna, shkolla, qefi apo çfarëdo gjë tjetër që ne konsiderojmë si çdo gjë tjetër kërkon përpjekje, ju nuk keni parë në një astronom të shquar pa përpjekje. Ju nuk keni parë ndonjë shkencëtar apo çfarëdo lloj fushë ju të mendoni, pa disiplinë, pa përkushtim, pa punë, nuk është bërë asnjë njeri ai që është bërë. Nuk ka arritur as. Edhe në mbretërinë e Perëndisë është njësoj. Perëndia nuk e ka bërë që në mbretërinë e Perëndisë, në mënyrë të veçantë populli i Perëndisë të rriten pa bërë asgjë. Është e pamundur. Është e pamundur. Edhe lulet që janë në balkonin tim duhet i uisi çdo ditë dhe duhet i krahasisësh vazhdimisht. Nuk ju bëjmë qëra fjalë. Ne kemi nevojë të rritemi dhe të bëjmë çdo përpjekje. Dhe të bësh çdo përpjekje do të thotë të përpiqesh të për rritjen shpirtërore sikur tërë jeta jote varet aty. Kjo do thotë ta disiplinosh veten. Nëse nuk bëjmë çdo përpjekje, atëherë rritja nuk është e rëndësishme për ne. Nëse Perëndia na urdhëron të bëjmë diçka, ai sigurisht që pret që jo vetëm që na ta bëjmë, por na mundson që ta bëjmë një gjë të tillë. Nëse jeta jonë nuk do të varej tek ajo çfarë ne bënim, atëherë edhe një herë çfarë? Ne do të bënim gjithçka për të shpëtuar jetën tonë. Nëse unë jam duke u mbytur të supozojmë në det, dakor? Dhe që unë të shpëtoj nga mbytja, duhet notoj. Pra me gjithë forcën time duhet dalë në breg që të shpëtoj. Dhe njëjta gjë është këtu. Apostulli Pjetri po thotë, bëni çdo përpjekje sikur jeta juaj varet aty këtë lloj përpjekje kërkon. Dhe një predikues, John Piper, ilustron rrezikun e mashtrimit kur ne i bindemi një urdhërimi kaq të qartë për të bërë përpjekje ose çdo përpjekje nga ana shpirtërore. Pra ai na ndihmon për të kuptuar pse duhet bërë çdo përpjekje. Edhe ai tregon këtë histori. Ai ka thënë historinë mos plus ko, në to fort. Një burrë dhe një grua ishin duke peshkuar me jatin e tyre dhe gruaja, nuk e di nëse pyeti burrin, por gruaja vendosi që të hidhej për notuar dhe shumë shpejt burri i re që po e merrte rryma me vete dhe po e çonte larg nga jati, nga barka, si do të thonë. Burri i saj e dëgjoi që ajo po thriste për ndihmë dhe pa menduar fare burri tani, siç bëjnë zakonisht burrat, pa menduar fare, hidhet në det dhe po notonte drejt saj, por shpejt e kuptoi që të dy po i merrte rryma. Dhe të dy po largoheshin nga barka. Ania. Madje ai ishte kampion noti, por ajo nuk ishte. Dhe ata bën një plan. Ai do të notonte kundër zbaticës, kundër rrymës që ta mbante anijen vazhdimisht përpara syve, mos i humbiste. Ai përshtypte sa më shumë se përndryshe do të humbiste anijen. Dhe nga ana tjetër, gruaja mund të vazhdonte me forcën dhe saj të pluskonte me rrymën dhe pastaj ai do të kthehej ta merrte. Dhe thuhet që ai luftoi me rrymën për 6 orë dhe ndërkohë që ai shikonte anijen përpara, shikon, në fakt ania po i zhdukej nga horizonti, pas 6 orësh batica ndalon dhe ai ishte në gjendje që të notonte drejt anijes, barkës. Por kishte perënduar dielli. Ai kërkoi më kot, ai nuk e gjeti gruan. Ditën tjetër në përpjekjen e tij të fundit, kërkuesi e gjeti gruan, e gjeti 30 kilometra tutje larg nga ku
ishte qenë ania, ishte gjallë, histori e mrekullueshme, apo jo. Por autori thotë kështu, të krishterët që pluskojnë asnjëherë nuk rrinë në të njëjtin vend. Të krishterët që nuk i binden me vargjeve 5 deri në 7 dhe nuk bën çdo përpjekje që të japin frut të besimit, shkojnë drejt një rreziku të madh. Pra vëllezër motra, nëse ju nuk po bëni çdo lloj përpjekje për të rritur shpirtërisht, jeni në një rrezik të madh. Këtë po thot apostulli Pjetër. Ne duhet përpiqemi për të qëndruar në vend kundra rrymës së tundimit dhe kjo është puna më e madhe. Pra ne duhet bëjmë çdo përpjekje. Prova që ne na është dhënë fuqi e Perëndisë. Pra nga e dim që ne kemi marrë fuqinë e Perëndisë me anë të besimit. Është që ne po bëjmë çdo lloj përpjekje për të rritur shpirtërisht. Tani, çfarë do thotë kjo për ne? Apo bëjmë neve një gjë të tillë? A jemi ne vetë mashtruar dhe kemi menduar që rritja shpirtërore do vinë pa përpjekje? Apostulli Pjetër, nëse ju thotë jeni një person i tillë, fillo ta bësh çdo përpjekje, por që ndrohu ose përkushtohu me gjithë zemrën për të rritur, disiplinoje veten tënde për të rritur. Nuk ka mënyrë tjetër, thot apostulli Pjetër. Nëse ti nuk bën çdo përpjekje, ti nuk do të rritesh. Edhe je në rrezik, thot. Edhe ai do të na thotë më vonë se çfarë është rreziku. Më tutje, apostulli Pjetër thot, ti shtoni besimin tuaj. Tani në greqishtën e lashtë, ti shtosh besimin tuaj tënd, ka pra fjala këtu shtoj është ideja e një kompletimi të një orkestre, në mënyrë që të kesh muzikë sa më të bukur, duhet një orkestër sa më e madhe. Dhe apostulli Pjetër po thotë që ne duhet të kompletojmë besimin, por a themi ne që jemi shpëtuar vetëm me anë të besimit sipas Efesianëve 2:8-9 apo jo? Por te Efesianëve 2:10, besimi thotë nuk është vetëm, ne jemi vepra e Perëndisë në Krishtin Jezus për të ecur në vepra të mira që Perëndia ka përgatitur për ne. Pra besimi nuk është vetëm. Që çfarë do thotë? Apostulli Pjetër po thotë që ne duhet i shtojmë besimin tonë ose frutet e besimit tonë, rritjes tonë, janë këto që ai përmend më poshtë. Pra besimi është themeli, por tani ai na tregon çfarë duhet rritemi, çfarë janë gjërat që duhet i shtohen pra besimit tonë. Çfarë janë ato? Shikojmë spari, duke bërë thot çdo përpjekje, ti shtoni besimit tuaj virtytin. Tani fjala virtyt është shkëlqyeshmëri shpirtërore. Ideja themelore e kësaj fjale është përkushtim, kuraje dhe guxim që ti shtojmë besimin ton. Pra, siç themi, ndryshe mund të themi është fisnik, domethënë përbën përpjekje fisnike, bën përpjekje të mëdha. Pra, ideja është këtu e shkëlqyeshmërisë me cilësinë më të lartë. Ti shtosh besimit virtytin, do thotë ti shtosh përkushtimin tënd ndaj Perëndisë, ndaj fjalës së tij, për ta njohur atë me anë të fjalës së tij, për të jetuar sipas fjalës së tij, sipas asaj çfarë na zbulon. Pra ne kemi si pjesë të shpëtimit këtë gjë. Pra të shpëtohesh do të thotë gjithashtu që të rritesh. Prandaj jemi shpëtuar. Pastaj më tutje thotë në virtyt njohurinë. Njohurinë ka fjalën pse duhet veprojmë drejt. Pra ne jemi të përkushtuar ndaj fjalës së Zotit, të mësojmë pse duhet veprojmë drejt. Pra jo vetëm që duhet veprojmë drejt, por edhe pse duhet veprojmë drejt. Me motivin e dur. Pra kemi përkushtimin, pra zell, përkushtim, njohuri, pastaj thot pastaj ti shtoni njohuri, thot vetë përmbajtjen ose vetë kontrollin. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë jo thjesht ta kontrollosh jetën në përgjithësi, por më shumë se kaq, do thotë ta kontrollosh në mënyrë të veçantë, të kesh vetë kontroll thot në çdo aspekt të jetës tonë, pra të mësohemi të mos kontrollohemi nga asgjë tjetër, por vetëm të kontrollohemi nga fjala e Perëndisë. Të ecim në frymë, të ecim sipas fjalës së Perëndisë. Do të thotë të mos kontrollohesh nga mishi, nga pasionet apo nga dëshirat mishërore, por do të thotë të kontrollohesh nga fjala edhe një herë e Perëndisë me anë të frymës së shenjtë, të ecësh në frymë. Vlerë kam nëse un kam njohuri shpirtërore, por nuk kam vetë përmbajtje. Pra njohuria edhe një herë, nëse un di të veproj, edhe një herë, por unë nuk kam vetë kontroll, pra unë jam si një anije pa timon, nuk më hyn punë fare njohuria. Apo jo? Prandaj kam nevojë për çfarë? Për vetë kontroll. Prandaj apostulli Pjetër thotë që, siç thotë apostulli Paul te Galatës 5:22-23, që vetë kontrolli është ose vetë përmbajtja është fruti i frymës së shenjtë. Pastaj më tutje thotë përmbajtjes ose vetë kontrolli, çfarë duhet të shtojmë? Durimin ose qëndresin, do të thotë që ne vazhdojmë me vetë kontroll
të bëjmë gjën e duhur edhe kur jemi në vështirësi. Pra të mbulim të bëjmë gjën e duhur pavarësisht se cilët janë rrethanat. Prandaj apostulli Pjetër thotë që ne nuk duhet jetojmë në mënyrë pasive, thjesht besojmë në Zotin, por tregojmë durim, do thotë të mbulim pavarësisht nga rrethana, pavarësisht se çfarë po kalojmë, do thotë të mos dorëzohemi as nga tundimi, as nga vështirësitë, as nga provat. Rritja në besim, pra vëllezër dhe motra, kërkon që ne të rritemi, të skalitemi në durim. Prandaj Perëndia dërgon sprova. Përmes provave ne forcohemi në këmbulje. Pra ecim në bindje ndaj Perëndisë pa u stepur, pa hequr dorë, pavarësisht se cilët mund të jenë rrethanat, pavarësisht se çfarë mund të jetë kostoja. Pastaj kalojmë nga durim në perëndishmëri. Kjo do e kemi parë tash me fjalën perëndishmëri. Do thotë durim që ne kemi si synim të jetojmë siç i pëlqen Perëndisë. Për ta kënaqur Perëndin. Pra synimi i jetës krishtere është të kënaqim Perëndin tonë. Pra në thelb çdo gjë që të bëjmë ta bëjmë për Perëndin dhe për lavdërimin e Tij. Do thotë të ecish me frikë nderuese ndaj Perëndisë. Do thotë ta duash Perëndin më shumë se çdo tjetër dhe çdo gjë tjetër. Të ecish me Perëndin. Pastaj më tutje do thotë duke treguar thotë çdo zell të shtoni perëndishmërisë dashurinë vllazërore. Besimi ynë duhet karakterizohet nga dashuria për njëri tjetrin, për vëllezërit dhe motrat. Duke bërë çdo përpjekje. Fjala çdo përpjekje është për të gjitha virtytet me qira fjala. Duke bërë çdo përpjekje të rritemi në dashuri për njëri tjetrin, për të përkushtuar ndaj njëri tjetrit. Praktikisht do të thotë që ne nuk harrojmë njëri tjetrin, vëllezërit dhe motrat, pra njëri tjetrin në lutje. Nuk harrojmë të nxisim njëri tjetrin, të inkurajojmë njëri tjetrin, të këshillojmë njëri tjetrin, të qortojmë njëri tjetrin, të bekojmë njëri tjetrin, të ndihmojmë njëri tjetrin, të falim njëri tjetrin, të durojmë njëri tjetrin, e shumë të tjera që Bibla na tregon. Pra zemra e perëndishmërisë, zemra e nënshtrimit ndaj Perëndisë. Pra si e di që unë po jetoj një jetë perëndishme? A kemi dashuri për njëri tjetrin? A duam ne bashkësim me njëri tjetrin? A duam të mblidhemi së bashku, të jemi së bashku si populli i Perëndisë, për ta njohur atë më mirë? Pra, keni parasysh se para Gjonit 4:20 thonë, nëse themi që ne duam Perëndin që nuk e shohim dhe si mund themi që e duam vllajën tonë që e shohim ose pak a shumë se unë gora e lamsh. Por e fundit, dashurinë vllazërore, thotë ti shtoni dashurinë. Po më qira fjalë ç'o ndodhi tani? Dashuri vllazërore ti shtojmë dashuri, po për kë? Ne jemi thirrur jo vetëm të duam njëri tjetrin, por dashuria jonë duhet shtrihet për të gjithë njerëzit. Dhe kjo lloj dashurie nuk është dashuri emocionale, por thjesht po unë i dua të gjithë njerëzit, nuk kam ndonjë gjë të keqe me njerëzit e tjerë, por është një dashuri e zgjedhjes së vullnetit për t'u bërë mirë të gjithë njerëzve që Perëndia ka dhënë në jetën tonë. Do thotë të zgjedhësh dikë, komshiun tënd, nuk është i mirë, pra prap zgjedh ta bekosh, ta duash. Të bësh gjithçka që mund ta ndihmosh, ta duash si veten tënde. Do thotë të duash dikë, edhe nëse nuk e pëlqen fare. Mateu 5:44-48 Jezusi thotë jeni të përsosur si ati im qiellor, duani edhe armiqtë tuaj. Pra ky është vërtyti më i lartë, dashuria. Vërtyt, njohuri, vetkontroll, qëndres, perëndishmëri, dashuri vllazërore dhe dashuri kryera. Ky është vërtyti më i lartë. Pra dashuria që jep, dashuri sakrifikuese, jo egoiste. Pra besimi është themeli dhe dashuria është kulmi. Para Korinthëve 13, këto gjëra tre qëndrojnë, po më e madhe atyre kush është? Dashuria. Besimi, shpresa, dashuria më e madhe është dashuria. Çfarë do thotë kjo e gjitha për ne? Këto janë 7 cilësi. Pra 7 karakteristika që ne duhet të rritemi vazhdimisht si njerëz që Perëndia ka shpëtuar, apo jo? Ky duhet të jetë prioriteti i jetës tonë, apo jo? Pyetja është apo rritemi ne shpirtërisht? Apo rriteni ju në këto cilësi? Rritja shpirtërore nuk është edhe një herë diçka fakultative. Rritja shpirtërore tregon jetë. Edhe një herë jetë, nëse diçka ka jetë rritet, ndryshon, zhvillohet, ka gjallëri. Pra nuk është diçka pasive, nuk është diçka që nuk rritet. Pra një nga shenjat që ne jemi gjallë, një nga shenjat që ne jemi rilindur, që ne njohim Perëndin, janë pikërisht që ne jemi në rritje në këto cilësi dhe virtyte që përmend apostulli Pjetër. Pra apostulli ose Perëndia më saktë përmes apostullit Pjetër po na thret neve për shkak se Perëndia ka bërë çdo gjë që duhet ne për të jetuar një të perëndishme, pra jetën dhe perëndishmërinë, ai na thret neve me hirin e tij që të rritemi në të gjitha këto duke bërë çdo përpjekje. Dhe e fundi që do shikojmë së bashku sot është arsyeja pse duhet të rritemi.
Në vargje 8 deri në 11 na japin 5 arsye kryesore pse ne nuk duhet të, pse duhet të rritemi. Le të shikojmë ato shpejt. Spari, sepse kështu thot nuk do të bëhemi përtacë dhe të pa frut. Pra çfarë do thot kjo? Vargje 8, 9, 10, 11 përmbajnë lizën sepse në vargun 8, 9 dhe 11 përsëri ka fjalën ose ka lizën, sepse dhe ka në fund të vargut 10. Liza sepse çfarë do të thonë? Liza sepse do thot që në fakt është në krye të fjalisë, në krye të një fjalie të varur shkakore, do thot që këto janë arsyet që ne duhet të bëjmë diçka për të rritur. Kështu që vargje 8 dhe 11 na ndihmojnë neve shkakun, arsyen pse ne duhet të rritemi në gjërat që ai na ka thënë në vargjet 5 deri në 7. Dhe shikojmë në vargun 8. Ai thot sepse nëse këto gjëra dhe këto gjëra, pra cilat gjëra? Gjërat që ai ka përmendur tashmë. Dhe këto gjëra është përmendur 3 herë në vargun 8, 9, 10. Dhe përsëri ka aluduar gjithashtu në vargun 11, sepse kështu nëse i keni këto gjëra, apo rriteni këto gjëra, pra vargje 8 dhe 11 apostulli Pjetër çfarë po na thot? Që është e domosdoshme që ne të rritemi, përndryshe ne do të bëhemi çfarë? Përtacë. Nëse thot vargu 8, këto gjëra nuk gjenden në ju dhe shtohen, nëse nuk i ka këto gjëra dhe vargu 10 duke i bërë këto gjëra, sepse kështu pra megjithëse më radh, çfarë thot kjo? Nëse i kemi këto cilësi, nëse ne jemi krishterë, një farë shkallë i kemi këto cilësi dhe nëse po rritemi gjithmonë më shumë në këto gjëra, atëherë thot ai nuk do të lejojë që ju të bëheni përtacë dhe të pa frut në njohjen e Jezu Krishtit. Pra fjalë tjera, njohim Jezu Krishtin, por apo japim frut për Jezu Krishtin. Përtacësia dhe plagështia shpirtërore dhe mosdonit frut në besim dhe pa ndikim vin pikërisht nga mosrritja. Nëse ne nuk po rritemi shpirtërisht, kjo është arsyeja pse ne jemi pasiv dhe përtacë dhe të pafrutshëm për Zotin tonë Jezu Krisht. Edhe ai ne ka përmendur që rritja shpirtërore, pra që ka përmendur vargjet 5 deri 7, që duhet të jenë pranishme në jetën e krishterë, edhe pavarësisht se çfarë ne po kalojmë, ai thotë që nëse këto gjë i kemi dhe apo rritemi, janë dhe këto që i dallojnë një person nëse është i krishterë apo jo. Pra nëse ne po rritemi në cilësitë që përmendaj më sipër, do thotë që ne jemi të gjallë, do thotë që ne po veprojmë për Krishtin, do thotë që po përfshihemi në jetën e besimtarëve të tjerë, do thotë përfshihemi në jetën e jo besimtarëve në shpëtimin e tyre, pra do thotë që po japim frut për Jezu Krishtin. Pastaj ai madje mendoj se nuk kupton, ata që janë dhënë mbas gjërave mishërore, ata që janë dhënë mbas gjërave të kësaj bote dhe mbas vetes së tyre, ata nuk po rriten, edhe i thotë i krishteri vërtet ka diçka që mund t'u jap të tjerëve. Për shembull te Luka 15:1 thuhet për Zotin Jezu Krisht, pastaj të gjithë nga mbledhësit dhe mëkatarët i afroheshin për ta dëgjuar. Pra nëse ne po rritemi, po bëhemi si Jezu Krishti, do thotë që njerëzit po afrohen, ne po kemi ndikim për Jezu Krishtin. Pra, si e dim që ne po rritemi? Sepse kemi ndikim për Jezu Krishtin. Ndikim në kishë edhe ndikim jashtë kishës. Pra çfarë tërhoqi këta njerëz për të afruar te Jezu Krishti? Ne e dim që Jezu Krishti ishte plot hir të vërtet. Pra, Jezusi ishte karakterizuar nga hiri dhe nga e vërteta. Dhe Jezusi tërhoqi mëkatar, prostituta, tagambledhës, çdo lloj njeriu u afrua te Jezusi. Ishte njeri edhe i dashur, edhe i vërtet. Edhe kjo është çfarë na thret ne, të jemi edhe të dashur, edhe të vërtet. Pastaj, në vargun 9, sepse nuk do të lejoj që të harrojnë qëllimin kryesor të jetës. Apostulli Pjetër thotë në vargun qëllimin e jetës së krishterë, në fakt. Sepse ai që nuk i ka këto gjëra është i verbër thotë drejt shkurtër, sepse harroi pastrimin nga mëkatet e tij të vjetra. Apostulli Pjetër thotë nëse dikush nuk i ka këto cilësi, ai është i verbër dhe drejt shkurtër. Ai nuk është në gjendje të dallojë as gjendjen e tij shpirtërore, ai nuk shikon dot as mbrapa pse Jezusi e ka shpëtuar, as nuk shikon dot as përpara se ku po shkon, as nuk e kupton se çfarë po ndodh. Pra as rrotull ti, as përpara dhe as mbrapa. Ai dëshiron, pra është një njeri që dëshiron të jetojë këtë jetë, tani harron përse është shpëtuar, harron çfarë qëllimi ka jeta e tij dhe ai nuk shikon ndonjë arsye që madje të rritet në këto gjëra. Ai thotë që është një njeri i verbuar nga vetja e tij, është një njeri i verbuar nga bota, është një njeri që ecën në kënaqësitë e botës, në kënaqësitë e tij, në ashtu quajtur lumturi dhe çdo gjë tjetër që shijon bota, ai thotë nuk sheh asgjë, nuk është drejt shkurtër.
as rrotull, as përpara dhe as mbrapa. Pra është një njeri që është nisur në udhtim, por nuk e di se ku po shkon. Ka harruar që është nisur dhe ka harruar qëllimin përse është nisur. Pra cili është qëllimi përfunditar i jetës së krishterë? Qëllimi është të njohin Perëndin dhe të shijojnë praninë e tij përgjithmonë. Mateo 5:8, Hebrejnë 2:10-14, mund të shikoni vetë, e para Gjonit 3:3. Pra le të mbajmë mend që Perëndia është i shenjtë, është i përkryer, i pastër dhe nëse duam ta njohim atë, ne duhet jemi të tillë vetë. Apostulli Pjetër shton pastaj thotë, ai njeri harroi pastrimin nga mëkatet e vjetra. Pra ai ka harruar pse është shpëtuar nga mëkatet e tij. Një njeri i tillë do të ngjante një njeriu që sapo është martuar, pra një ditë pasi është martuar, ka shkuar në muajin e mjaltit. Ai ka harruar që ishte i martuar, ka harruar bashortën e tij që ka qenë duke pritur për 3 orë. Gjella u doq dhe bashortja ishte bërë tym dhe vetë ishte vajtur tek Roma. Personi që po rritet, ai ka harruar qëllimin fillestar të shpëtimit, të ungjillit, ka harruar qëllimin kryesor të jetës krishtere. Së treti, sepse kështu do të jemi, ose do të kemi sigurinë që jemi të shpëtuar. Rritja në besim, rrit sigurinë që ne jemi thirrur dhe jemi zgjedhur nga Perëndia. Ne, si në kishën tonë, ose në vit sa trumpetojmë më të madhe që unë jam shpëtuar. Lavdi Zotit që është shpëtuar. Ne me trumpetë të madhe mund të bijmë trumpetës që ne jemi njerëz të zgjedhur. Lavdi Zotit. Që ne jemi njerëz të thirrur. Po me qëra fjala, si e dim që jemi shpëtuar, si e dim që jemi thirrur, si e dim që jemi zgjedhur. Rritja jonë shpirtërore në cilësitë e mësipërme të pasurit të tyre dhe rritja e vazhdueshme në këto gjëra na jep neve sigurinë, na jep neve të kuptuarin që ne jemi shpëtuar, që ne jemi thirrur dhe zgjedhur nga Perëndia. Apostulli Pjetër po thotë që ai që nuk i ka këto cilësi në rritje, atëherë ai nuk do të ketë sigurinë që është një njeri i thirrur dhe i shpëtuar nga Perëndia, i zgjedhur nga Perëndia. Por ai që rritet në këto gjëra, ai është i vetëdijshëm që është i shpëtuar, është i bindur që është i krishter. Pra apostulli Pjetër po e thotë në formë nxitje dhe urdhërimi që besimtarët duhet të rriten në besim, se ai që nuk po rritet në besim, nuk po rritet në këtë cilësi, ai është tepër në rrezik. Më e keqja është që ai nuk është i krishter fare. Dhe më e mira, më e pakta është që ai ka rënë në plagështi dhe në përtaci dhe pafrytshmëri. Por ato që po rriten, apostulli Pjetër thotë, kanë sigurinë. Pra vëllezër, mos si rritet siguria e shpëtimit tonë që ne jemi nëse po rritemi. Ai që nuk po rritet shpirtërisht, ai nuk ka siguri, nuk mund të ketë siguri. Pra, edhe një herë, nëse ju të supozojmë keni mbjell një diçka në tokë dhe kalon një ditë, kalon 2 muaj, kalon edhe ajo s'po mbin asgjë. Çfarë konkluzioni mund të themi? S'po rritet. Po s'ka mbi fare. Një krishter që nuk po rritet, e kemi prit një vit, e kemi për 2 vjet, e kemi 3 vjet, e kemi 4 vjet, 5 vjet, nuk po rritet. Po ka mundësi që s'ka mbi asnjëherë. S'ka jetë fare. Pastaj sepse kështu nuk do të pengohemi kurrë. Një arsye tjetër që të mos pengohemi, vëllezër motra, nuk a duam që të mos pengohemi? Ai thotë, nëse i praktikojmë këto gjëra, nëse rritemi në këto gjëra, nuk do të pengohemi kurrë, që do thotë që ne nuk do të bijem shpirtërisht. Pra, vëllezër motra, ai po na paralajmëron neve. Nëse nuk po rritemi shpirtërisht, ai thotë është e sigurt që ne do të rrëzohemi shpirtërisht. Pra edhe një herë, fakti që unë jam besimtar nuk garanton në mënyrë automatike që unë do të qëndroj deri në fund dhe që unë nuk do të largohem nga besimi, nëse unë nuk po rritem shpirtërisht. Kjo është një gënjeshtër që djalli i ka bërë të besojnë besimtarët e kishës ungjillore. Që një besimtar që nuk po rritet është besimtar i vërtet. Besimi nuk është në mënyrë automatike, por ai duhet kuptojmë që vetëm siguri që ne nuk do të rrëzohemi shpirtërisht, që nuk do të bijem. Pse? Sepse Perëndia na ka shpëtuar, na ka dhënë besimin, na jep hirin e tij, ai punon, na ka dhënë gjithçka që duhet, dhe nëse nuk po rritemi, ka diçka që nuk shkon me ne. Kështu që ai thotë, si ne
nuk rrëzohemi, duke bërë këto gjëra, pra duke u rritur shpirtërisht, ne nuk do të rrëzohemi. Nuk do të pengohemi kur. E ka fjalën në mënyrë kategorike. Është në kuptim figurativ dhe shpreh edhe një herë që ne nuk do të bijmë, nuk do të dështojmë. Besimtarët pra duke u rritur, duke praktikuar këto gjëra, jo vetëm që nuk do të bien në mëkat, por nuk do të pengohen dhe nuk do të bien shpirtërisht. Pastaj ata që po rriten janë ata që do të kenë sigurinë e mosrënjes, por gjithashtu ata që nuk po rriten, ata as nuk do të bien në trishtim, as nuk do të bien në frikë apo gjëra të ndryshme. Kështu që vëllezër dhe motra, vetmja mënyrë për të mos rënë është rritja jonë shpirtërore. Mos rënë prej mëkatit, mos rënë prej djallit apo prej botës. Dhe në fund fare, sepse kështu do të kemi një hyrje të begatë në mbretërinë e Zotit tonë Jezu Krisht. Sepse kështu, prapë edhe një herë, sepse kështu, pra si, në çfarë mënyrë? Pra si do të kemi një hyrje sa më të lavdishme në mbretërinë e Jezu Krishtit? Si? Duke u rritur shpirtërisht. Pra duke qenë të frytshëm edhe duke qenë të gjallë në njohjen e Jezu Krishtit. Pra nëse këto gjëra gjenden me shumicë, pra nëse po rritemi në këto gjëra, pra jemi duke dhënë frut për Jezu Krishtin, jemi duke dhënë frut për mbretërinë e tij tani në tokë, është siguri që ne do të kemi një hyrje sa më të begatë, domethënë që do kemi plot frute për t'ia deklaruar Jezu Krishtit, ja Jezu Krisht, ti e derdhe jetën tënde për mua, ti vdiqe për mua, ja se si kam jetuar, ja gjithë jeta ime, sa njerëz unë kam drejtuar te Krishti, sa njerëz që ti ke përdorur për ndikuar në jetën e tyre. Unë nuk e kam bërë unë, por e ke bërë ti me anë të meja, lavdia për ty dhe gjithja lavdimja e Jezu Krishtit. Pra vargu 11 na tregon që nëse duam të rritemi në cilësitë e Krishtit, atëherë duhet të ecim si shtektar në këtë botë, si të huaj, ne jemi të huaj në këtë botë. Pra bota nuk është vendi ynë i përhershëm. Edhe keni parasysh që para Pjetrit 1:13 dhe 16 dhe 2:11. Një herë pyetën për ta mbyllur me këtë ilustrim, disa misionarë shkuan në shtëpinë e një besimtari dhe panë që ai kishte shumë pak gjëra. Ishte një so për gatuar, disa gjëra, shumë pak gjëra thjeshta. Edhe misionarët e pyetën këtë besimtarin edhe i thanë, "Ore, pse ke kaq pak gjëra?" Po më tha, "Jam në udhim. Kjo botë nuk është, unë jam shtektar këtu. Çi duhet gjithë këto gjëra? Nuk më duhen. Gjithçka tjetër përdor për mbretërinë e tij." Vëllezër dhe motra, çfarëdo gjë që Zoti i ka folur sot përmes fjalës së tij, unë juftoj të konsiderojmë fjalën e tij, të mos ngurtësojmë zemrën tonë, edhe që të rritemi në ato gjëra që na thret fjala e Perëndisë. Ai ka dhënë gjithçka që na duhet dhe ne duhet të jetojmë sipas këtyre gjërave dhe tutemi së bashku. O dashur, falenderojmë ty për këtë ditë, falenderojmë për këtë fjalën tënde të çmuar, për përmbledhjen e çmuara dhe të vëlyra që ne kemi për saj. Na ndihmo Zot që të jetojmë si populli, si njerëzit e tu, na ndihmo Zot që të jetojmë në një mënyrë që të nderon dhe artësonin emrin tënd. O Zot, lutem që ne do të shfaqim gjithmonë më shumë karakterin tënd, do të shfaqim cilësitë tua, na ndihmo Zot që të kuptojmë që hiri jot është gjithmonë në dispozicionin tonë, që në anë hirit e mund të jetojmë, mund të rritemi, kemi një hyrje sa më të bekat në mbretërinë tonë. Lutem për gjithçka në emrin e Krishtit.